Greta, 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 Greta. Hajde Greta. Greta. Greta, hajde liderja e shtëpisë. O liderja e shtëpisë. Doli kjo, doli. O liderja. Do t'i bësh punët Të ka vetë këtë javë. shqetësuar. Do çfarë do çfarë do pastrosh më para këtë javë? Lavanderin, do lash pjata, do lash do fshish dhomën. Ku do ja delegosh punët? Do t'i bësh vetë kësaj here. Do t'i ndaj punët. Dhe siç e bëra herën e parë, do bëj edhe tani. Pa, do t'i mbajnë njerëzit punët. Ty ti s'ke bë ke dy javë pa bë si punë. Kujto ti se do të bëjnë njerëzit punë. Ka fjetë gjuma A, si punë s'ke bë, lavanderin dy herë. Dy herë, dy herë. A, do kënaqemi. Po ti si dush na Do ç'bëjnë ashtu se kënaqemi. Vetën tate trego. Po. Keni çakmak? Edukatën e familjes tregojmë këtu. Çakmak? Edukatën e familjes. Nuk kam, e mora. Ka, nuk ka, është ma, diskrete. Kam paketa, se paketa që më tha Xhesi do t'i jap, nuk mi dha. Jam shumë diskrete. Mi dha, mi mori dhe... Bisedat i mbaj vetëm për vete. Jam pus jam. Po më the diçka mua, zëre se hodhe në pus. Tak, e mbyll aty. E di sa thellë. Pus, më Ato pus. fjali është. unë s'e kisha thënë Është kurrë pus. dhe nuk e thash. Pus i shtëpisë. Kush është Greta? Pus i Po shtëpisë. që e vërteta Ku po shkon që të Valbona ka ardhur në shtëpinë e Big Brotherit dhe ka thënë unë Pusi pëlqej shtëpisë. Jozin, unë do ta vazhdoj, do ta them akoma sepse ajo është e vërteta. Mos e dëgjoj më çfarë Po thotë. Jozi e ka Ti edhe pasi të mbaroj Bigu, thuaj e fitova, e fitova Bigu, le ta ke fituar tjetër njëri. Vazhdo. O Jozi, Ri këtu. bravo qof për këtë. Ti ri këtu dhe prit prime-in, Gjë edhe që kur ke të ketë bë për këtë, mbaruar. vetëm për këtë e kisha. Gëzuar. Jo, nuk bëj gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Dashuria qëndron. O zot.